من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على ذاكر سيد الذاكرين من إذا ذكر اسمه وانزلت علينا البركات وانزلت علينا الرحمات اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفك أسرنا وتولى أمرنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين إلهي بأعلى أسمائك وبدم شهدائك انصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفك أسرنا وتول أمرنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تندروا الغزر حمدي وفالمين دريك تكون مغرس الله ذو الجلال Salavatet dhe përshëndetjet qofshin për shpirtin e Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duat dhe lutjet e Allahut dhul gjelal janë që Allahut të në banë afë dhe makfiret ibadetin tonë të cilin e bajnë i shara Zotit ka bu dhe banë. Dhe ashtë Allahut që këtë ditë gjumaj që dhe të falë i shara Zotit, i shara mundi nuk në i qënë pashë. Është dhashtë Allahu që neve dhe gjithë këti ummeti të na jape selametin dhe shlojë për e qëtë në bineve, ja, robë la arimi. Në të kodën. Kodën në nëllë si të dojtë, të kushkodën dhe pak si të dojtë të tipe. Pra doa tonë gjithë mund të Allahu dhulgjar janë që Zotit të nabojë afe dhe makërat, pra tema e jonë është drejtësia e sahabëve, e sot drejtësia edhe e sahabëve, edhe drejtësia e besimtarëve në përgjithësi, të cilët janë rreth Muhammed Mustafas, disa kanë qenë me trupe dhe me shpirt rreth Muhammed Mustafas, disa të cilët që kanë mri Muhammed Mustafa në gjallë, ata janë me shpirt rreth Muhammed Mustafas. Sikur që ne, inshallah, nëse kemi mri Muhammed Mustafa, mirë po në inshallah me shpirt jemi rrëth Muhammed Mustafas, në inshallah me punte tona jemi rrëth Muhammed Mustafas, në inshallah me sunetët tona që i praktikojmë jemi rrëth edhe afor Muhammed Mustafas, inshallah zoti në meqlisët e Muhammed Mustafas në i banë nësip ditën e kiametit, ja Rabbel Alemin, në meqlisët e Resulullah në gjennet zoti inshallah në afronë, Zotë inshallah në bashkon me ata burra të cilët ishin me mishën me shpirt rrëth Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallamit. Pra Allahu dhul gjelal pra ja u ka po me dyjë gjithë ummetit të Resulullah që të jenë të kujdesshëm, të jenë të drejt, të jenë të sukseshëm jetën e tyre dhe të kenë frikë Allahu dhul gjelal. Kënë frikë madhrinë e Rabbul Aleminit, kënë frikë atë e i cili është një dhe nuk ka zëtë përveçtina. Allahu dhul gjelal pra, në shumë ajete kuranore ja ban me di e këti ummeti që të jetë ummet i drejt edhe për atë jo e rastit në si cilin gjuma në fund të hitmës lezot një ajet për ajete kuranore. Inna Allahe ja nuru bil
ban emër dhe urdhëron për drejtësi. Drejtësi, drejtësi, me drejtësi nga shteti, me drejtësi drejtohet shoqëria, me drejtësi mbahet familja, me drejtësi edhe vllazni lëki kanë bereqet dhe razinë me zveti. Drejtësia si cilën punë e qëtë në të rezien e ratë, drejtësia atë të cilën e do Rabbul Alamin, me drejtësi edhe i pari o dhejtësi do të dhe e qonë gatë, me drejtësi edhe domagjini i shpijës ka bereqet, kurse kur humë drejtësia, edhe kur njës zulumi, kur njësin dalavera, kur njës plaqa, kur njës hajtët lëki, në mes njerëzve, në mes odheqasve, në mes domagjinëve, në mes gjematit edhe mes hoqës, atëre pritë zulumin, edhe pritë fundin, edhe pritë skandalet një mas një dalin. Kur trashët zulumi a i këputët, sa ma shumë trashët zulumi qa që është më rëzik, inshallah Allahu në arun prej zulumit neve, ja Rabbel Alemin. Edhe këtë umet e run, ja Rabbel Alemin, nasip jaman këti umetit me edasht Muhammed Mustafan dhe me qenë të drejt, neve nasip në iban dhe gjithë umetit të Muhammed Mustafas. Se shokët e Resulullahit kanë qenë asisoj që edhe kanë qenë të drejt, mirë po, edhe kanë pasë dashninë dhe i Muhammed Mustafas. Ata drejtësien e ratë e drejtojshin për mes dashurisë dhe i Muhammed Mustafas. E nesi, radi Allahu te ala anhu, ju kujtojtë shumë mirë, a i cili e shërbente Muhammed Mustafan një ditë prej ditëve të i qitë me bakal me ila durët Muhammed Mustafas, i tha nisi me kajtën, nisën me i dalë lëtët e nesit, radhe Allahu te ala anhu, duke kajtë e nesi, edhe po i qitë me ila durët Resulullajt, edhe po kanë Muhammed Mustafaja, e nditi se po kanë, dhe hetoj se po kanë e nesi, i tha, ja e nes, shka kije me burë, qëfar derti kije, qëfar halli kije që po kanë, tha e nesi, tha ja Resul Allah, nuk kam derde, nuk kam halë, s'kam mërzia. Shumë, vetëm një dërt e kam edhe një halë, ja Resul Allah, i tha Muhammed Mustafaja, qëfar halë i kje, ja enes, i tha, shigja, shigja, tha ja Resul Allah, halë i jamash, pin namaz jacijes, edhe deri në namaz sabaj, që në për të shorbej të nditën, për jam nga tije dhe afër teje, pin namaz jacijës edhe deri në sabat shumë gatë, po mërzita se gatë kohë nuk po të shokë ja Resul Allah, oj dashmi Zotit, a thunë atë dunja, ti do t'jeshe me një shkallë më nalë, unë e ku do t'jem ja Resul Allah, nuk e kam gajlën se në cilën shkallë jam, po gajlën e kam mos jem shumë lartë për ti ja Resul Allah, se jam sud, zemra jeme do me gjithë shpirë, unë e du shumë ja Resul Allah, qka i tha Muhammed Mustafaja, tha ja enes mësë mërzit me burë, tha se burri katadoje, edhe njeri ju katadoje në këtë dunja me qatë komunkonë në atje. E ti si ta dojsh për nga merin e Zotin, iq mos ke frikse me për nga merin Allah u kam në të bashku, e inshalla qëtë neve në bashkon ja Rabbel Alemin. Pra Allahu pan emër për drejtësi, inna Allahe ja'muru bil adl, Zoti ban emër që këtë drejtësi me sneve, vel ihsan, edhe me ba mirë, me qenë ba mirës, banën i të mirë, a majtë këshia o gjaj, vështë këshia banë, ndashtë, ndashtë se do e gjeje, shka të baje njerit që të ka me gjithë këtë dunja, si të baje të mirët ka me gjithë këtë dunja, si të bëjët këshia, edhe të këshia të ka me i gjetën, edhe në këtë dunja, edhe në atë dunja ka me i gjetën. Te i banu bëmirës, te i banu aji cili e shtrinë dorën, banu aji cili jetë selam, banu aji cili folë me akrabat, banu aji cili hirë e den me parefisin tanë se mosot Allah, në qovëse nuk hirë dhe nuk den me parefisin tanë dhe me akrabat e tokë, iqë mos hajtë në gjami. Nuk hirë dhe zdenë në blavin tanë, për kur gjohi qa?
edhe vetë gjami me la që bashkë, unë sa herë kam thonë, mos hajde në umo me la që këton gjami. Mos hajde se, ka thonë Muhammed Mustafaja, kush ma i dhim me lavin e ratë, ma shumë se 3 dit, zoti i badetin namazin se avon kabullë ati. Ne i qojmë në në punë në rabush i qojmë, zoti i shalat gjithë neve në ozonja, pra, drejtësia aty në vëburrave e ka boqa, edhe sundimi i aty shtetit të vazhdoj e ka. Drejtësia e sahabave, drejtësia e Muhammed Mustafas, drejtësia e tabiinve e boni që shteti islam të mare frim rahat, të mare frim lirë. Mirë po, mas një kohë edhe në këtë kohë, kur po hum drejtësia, kush po këshirë vetëm kush t'i bojë zullum t'i kuj, a i forti t'a shkelje doptin, pasaniki t'a haje fukaran, a i gati t'a munde atë qkurtin, burri t'a nënshmuje grujën, burri t'a nënshmuje vlatin e vetë, atëherë vetëm nisët dhe dahat rruga e vërtet dhe rruga e batili, haki dhe batili vetëm fillon me unda. Në këtë rast fillon me unda, në kohën e Omeri, radiallahu te ala anhu, një prej muqahidave, një prej burrave i cili ishte i mirë, ishte i sukses shumë i burë, po shkon në luft me emër të kretarit shtetit, të emiru i mu'mininit Omeri, radiallahu te ala anhu, mirë po bashkëshortën, grujën e vetë e kishte shtatë zane, në rëndë fëmive, dhe kur dull me shku në luft, lak me dinës me dalën, e nëjtovën a i burri, në kohën e Resulullah se Muhammed, në kohën e Zëti Omerit, se a Zëti Omerit i kishte në rak punë të qërdit shme shumë. Në kohën e ati, e nëjtovën në barkën e bashkër të zratë, dhe i ngriti sinte për pjetët dhe kishtin dhe jarët, e ma nëtë po shkojnë qihar, e ma nëtë po të alonë këtë fëmijë në barkën e bashkër të zjarët, e ma nëtë të ti e lasha Allah. Mëse unë këtë emanet, jarë, edhe shkon luft, mas një kohë, gjatë kohë, shkon një kohë, a i burri, erte Azhjeti Omeri, mas disa vitëve, erte Azhjeti Omeri me një fmi që shumë i njënë dhe Omeri, të radi Allah të alanu, ishte fmi, gjallë, babusrat balli, ishte fmi, mirë po, njaj sëkër baba vetë, shumë njaj, këtëm që ishte i vokëla i më shumë, i njante të babas vetë, i dhazët i omeri, i dha o burë, ta shumë për gjaj, ka ta qëni jema, jo dha ma nuk kam vetë, plëpë këtë këtë një gjemë, mirë po kur janë fmi, ata nuk gjajnë që ka shumë sëkër këtë që për gjaj ka ti, ta ja e mirë në mu'mini, me këtë ka ndodhë një punë e qëdishme, me këtë fmi, ta po, ta shtë tërë punë, tha e nërë dorën të barku i bashkër të stime dhe thash e manet Allah po talon këtë mien. Tha atë dit që ka gruja ka vdekën, ka vdekë shtadzane, atë dit që ka vdekë gruja, unë e masakshomit, kam rriat e kanë vorrosën, e kanë vorrosën sabat, unë e kam rriat dit në akshom, ose t'i kush për i varjetëve dhe të posë tri ditve, kam rri edhe kur kam arën kanë galtun se bashkër që ka vdekë e vorrosën. Mirë po thanë, pikur e kemi vorrosën grujën tënde, një tip e vërtet ndonjë, e vërtet kodë, zëtë jo meri, burët të drejtë që kanë gjenë, tha një tim ka dalën dhe një dripit e vorri për delin, tha jam habitën, edhe une dhe këtë për e fisu kanë habitën, tha une dhe ashtë kam e shku me qenë vorrin, tha në mamër dhe burë, se ka vdek mu ajo, ka me qenë me po shka është kjo punë, ta në mundhim të edhe gruja, edhe fëmija që ishte në barkën e saj, në mujin e nëmë, tha shkova, tha e qela, tha vorin, ja e mirën mu'minin, tha e kure qela vorin, tha e pash fëmija i shkon të nejtën gjallë, me madhmin e Allahu të hëllëgjëlar. Ndovje e vërtet në kone Azhjeti Omerit, diku i duke të qëndishme, kur gjallë nuk kanë qëndishme, kur dojë zoti. Tha ja e mirë në mominin, që kina është ka i gjallë i qa, e kam qilë vorin i gjallë fëmija, edhe e kam morë ke gjallë i ngruja, nana, tamam e vdek, gjallë i gjallë. Edhe që kina është ki gjallë që u rritë i boni 5-6 vetë ja e mirë në mominin. Që kina është ki gjallë, u lemaja ka të banën,
kibur ka qeni drejt, me pasmanën kibur, kër e nëjë donë barkun e nanës, barkun e bashkëshortë të zratë, dhe kur tha ka harruki, se ka patë me njetë keqë, me pasmanën ose, po ta la e manet, këtu le maja, që e kanë ledzu dhe kanë spjegu këtë ndonë, kanë thonë, me pasmanën kiburri, i drejt që ka qenë, me pasmanën ose, po ta la e manet këtë mien barkë edhe me gjithë nanën e vetë, edhe nana e vetë e kishtë e gjithë qalë kër kishtë e këthejë. Po nuk tha, ke arroj, nuk ishkoj menja që të divdesi gruja, ta e manet fëmijën, Allahu dhulja i amrojti, edhe e rujti pse, me drejtësi, drejtësien Zoti e donë, të drejtët i mbronë Allahu dhulja i amrojti. Dhe ata të cilët janë të drejtë, gjithmonë kanë selamet, Për atë Allahu dhe gjallë ka thonë pra, inna Allah e emur bil adli wal ihsan, Zoti ban emër e urdhëron umetin e Muhammed Mustafas që të bojnë të mira, edhe të jenë të drejt në rrugën e thot Allahu dhe gjallë në kojën e Muhammed Mustafas me një hadis kutsi, thot ajib e emur bil insan, e që diqme është gjengja e njeriu, gjengja e muslimanit, e në veçantirë e njeriu në përgjësi. Thot, i kam kriju, unë e kështa, thot Allah, të drejtësi për njerëzve, që shë e i drejt? Thot, unë i kam kriju, dhe hum ja budu gajri, unë i kam kriju ata i badet i bojnë që tërkuj. Unë të mirat e mija prej qeli o shbriti, dhe e shkuro si vaj. Unë ju zbritit mirat e mija prej nalë dhe leqet, ata i bojnë ham që tërkuj, që tërkan e falimindërojnë. Nuk e falimindërojnë Allahu dhul gjelal. Ashtë e qudyshme gjendja e njerëju, edhe gjendja e muslimonit kur daldisët mas kësaj dunjaje, të habita i musliman. Quditën, këtë qudit, fatë Allahu dhul gjelal në hadisin kutsi, Thot, une ata i du të afrojnë rrugën e vërtet, të afrojnë në drejtësin e Allahu Dhulxhelal, në rrugën e siratul mustekimit. Thot, në qëtë se ata, fe in e lëu, na dejtohum min ba'id, e të lihim bil masaib, në qënë i thirë ata në rrugë zotit të afrojnë, në qëtë se ata spranojnë, unë ju qëjtë e lashe, Unë ju qëjnë musibete që ata të kthehen edhe të dojnë Allah nuk ka përveshteje. Se e interesant sa jemi qënorë se kemi gajle. Kur në qënë Zotit do një smuje, subhanallah, ja rëb nuk ka përveshteje, të ti jam drejtu, Allah i ma. Kur në qënë një të lash, një musibet, dë njerë daldisën këtë dunja, ose njerë i qashtu ashtë, daldisën dë njerë. Mirë po Zotit dhëtë, ata që i duhënë mos të largonë prej meje, ju qëj musibete, ju qëj të lashe që mos të largonë, na dejtu humin bajit prej lakë. I thirë ju qëj musibete të lashe atin nëve. Fe in tabu, e në qovë që ata pëndohën, edhe ata i afroj dhe i thirëri. Në qovë që nuk pranojnë, asme thirri, asme ajete dhe asme hadise, atërë dhët, na dejtu hu min karif, atërë pingat ju thrasat imbe. I thonë, edhe gjete rabbun si vaj, o insan, a gjete të një zot kjetër përveçmeja, pingat ju thonë, i thrasat ta. Shka dhe me thonë pingat i thrasat ta? Dhe me thonë, së kërë që gjithë të një të nere, dhe dhe një damorë, në kryje, një vritë, diqka. Stakfirullah. Thejrë zemra. Stakfirullah. Me një bardakuj me njerë të shpejt stakfirullah, stakfirullah. Si thejrë zemra e tijun, me njerë stakfirullah. Me njerë abdes që është mërë tijë dhe unë, me thejrë zemra. Që është të zoti, na dejtë humin karit prej ngatu në i thirri. Si nësë ngojt për largë, për ngat i thirri. I thirri për ngat ju thejrë të që kanë trupin e vehtë. I therë kryja, e dhe të thojë, subhanallah, e zotit dhe të ojnë sanë, unë e ta qëjtë keqën, të lashën, musibetin, dhe të meni prej te e fjallën, Allah, Allah. A ka pun me e mirë? Zotit qënë të lashën, me meni prej te e fjallën, Allah. Nuk ka pun me e mirë, se kjo. Drejtësia, për të cilën pra po flasim, edhe në kohën e sahabëve, edhe pejgamberët e Allahut që janë kanë pasur këtë pejgamber drejtësi, zotë me drejtësi edhe ata kanë rritë deri në fund.
Me drejtësi kanë vazhdu jetën e vetë. Suleiman alayhi salatu wasalam, e keni ndëgju shumë herë këtë ndodhje, në kohën e Suleimanit, ishte rrit duke pushu verës një bubërrec në gjoksin e Suleimanit, edhe i mshon me kish Suleimani, bubërresi dhe e fukë. Shka, e ka, Zoti ja ka mundësu që komplet gjuhët e krijesave tjera t'i kuptoje. Shka i tha? Ja Suleiman, o pejgamber i Zotit, te Allah i kemi me uzatek, unë edhe te, një bubërrecit i mshoj me dorë edhe e lartoj e fukin, në këtër shpinë zraj. I thonë, në këtër shpinë, është dojnë dhe vjara, mi thonë. Nësa njërës qesin këtër shpinës, nësa njërës dhe ju mojnë të zullonë, nësa njërës dhe jau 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 hanë hakin, nësa jau kemi hangër vlasnive hakin, motrave hakin, qikave hakin jau kanë hangër babalarës jau japin mirazin, ka shkua martur qika, nuk ja jem baba, hakin e vetë, e o qa, po si dojmë si da morin hakin, ata më mos vinë pa, miqte na, një me a, një pun që soti jau ka manën, tek për jau mera, Zoti ja ka dhe kanë nejt me e lipën, e atinëve ashtë, haki babës ashtë, dihise i merë gjalli, dihise i merë gruja, vajza, edhe pse shkontim, ama dhe buri vetë pasanik, a ani, me gjithë pasanik, te i babë, si dush me babë, hajë, në të dunja, bëndu i drejtë, edhe qesh i drejtë në familjen tante, jep, jep qikëve, daje hakin, edhe gjemë edhe qikëve, daje hakin, ata si dojnë mos të marim, ama ta dish, si mos jam jipsh, vajzëve tua hakin, në të dunja, ke mu gjemë, do shta kishe edhe më zjarë gjenim. Pra Allah i dhullë gjelani, ban emër për hakë, Suleimanit i dha, ta ditë në kiametit, zatek, mi dha, në ban halal, ta ta bëj halal me tre kushte, o Suleiman, ta shkajnë ata kushte, ta bëj halal, ta këtë pandrejtësi që ma bërne, ta, si të ma i pëshjallën, kusht ka shtëri i dorën, një dinar me aqyntën, mës me e kri pra kërkan që ta shtëri i dorën, ta ta pashadhon besën, ta qëtëra shkajnështë, kusht kërkojë ndihmë prej teje, ti jipsh ndihmë, o për nga mërë Allah. Edhe parketa ta pashadhon fjallën, iqë mëse kije i krajnë, qëto i ta Suleiman Ali, i salat o sërëm. Edhe qëtëra, ta drejtë është kajtë, ta edhe kur mësë të keshësh pasëve pashkajtë. Kur? Mësë u keshë për bakje për shumë. Që të tri punë, si ti qojsh në vend, ta ta maj halal në dunja dhe në ahjerat, kur gjonë në du brejteje për azotit? Ta ta pashadhon vjallën dhe se këta tri kushtën në vend të ti qoj. Pra Allahu dhulgjalli thot Muhammad Mustafa alihi salatu wa salamit, ja ju helladhina amen, kunu kawamina bil kisht, shuhada e lillah, walau ala enfusikum, o njerëz, o besimtarë, o muslimanë, të jini të drejtë, gjikoni me drejtë, edhe në qopë që bat fjallë për vetë vetën, për ti diqa, edhe për vetë vetën që ose bat fjallë, lënë i drejtë, jepe hakin, fale hakin, kulli le haqqa, walau kane murran. Mos i shtremoj meselet se Zotin nuk i da ata cilet i shtremoj meselet. Kështu Allahu Gjallë ka thonë në Kurani Kerim. Edhe në qovë që është për juve, për babalat e juve, për evlat e juve, kur mos i mlo të vërtetën, asë njëherë, se Zotin nuk i da. Ta dishë, jo, a i vend ka gjalliot e ka thi gjomi. Ja, o gjomë, se ban gjallia. A 4-5 gjemat dojnë ose të shkohë atë dojnë se gjalliot e ka thi gjomin, a i nuk e ban gjallia mre, a ja qia ban bije, qëtri ban bije, ki ja gjallia më nuk e ban. Kër shkoj në shpej? E me babën në dhe në mëse dhe se së putim lej për ditu në ti. Qa do me ban kjo? Ka të di ju është largu nga rruga e vërtet dhe nga rruga e drejt që kanë qenë burët në kohën e Muhammed Mustafa alaihi salatu wa salam. Drejtësi, familje, me latë e latë drejtësi, drejtësi me shokë, drejtësi në gjami, drejtësi në parlament, në dhejtësi drejtësi, drejtësia mësë me hangër hakin popli, mësë me shkel poplin e tanë, mësë me qitë në bandash poplin tanë, për interesat që tërkuj, për interesat e shkavit, nashke hosh, nashke unë hesë partia, pa morë pasish, në tjetë kush jede,
Mirë po, u kanë përzi këtë interesët të hotele. A, në kohën e emirit, Selmanit, një emir prej emirove, i cili ka qenë gjali Muhammed Alijës i Egjiptit, ka arë ziarat me bo, nga në shartërësie, ka arë ziarat me bo, Shamin, kër ka shhitë në gjamije e modhe në Sham, të gjamije e nevijës, kush ka qenë e ka bo ziarat, një hoqë prej hoqalarve, e ka pas endin Said el Haledi, hoqalar të Shamin, në mbi emnin Halebi gjithë morë kjo familje ka pa djetarë dhe sot e kësaj dite ka djetarë Zotin Gjalla i rumë këtë ata. E ata të zërët kanë vdekë Zotin Gjennetin nasip në Gjalla i alban, ja Rabbe l'Alemin. Hinin gjami kretarë, po hinë gjami, po që ishte plak, ju spegoj këta lepëve veta, mirë po kënë të shtrinjëve. Hinin kretëpëjtën kretarë, hajnë ta si janë kretarë, po njëm të spegojnë gjami, si ka një kretarë në zërënari dersin. Lëthije kjo gjami zë, sa dojë zë dhe atë edhe mu më dhe këtë vëna zë. Kretari hini dhe i falin dhe leqatë edhe kaloj rrët ati, edhe e shiri pak me përshësini, se e kanë merak pak këta me ju qënë kam. Kërë vinë, me ju qënë kam i dhe me njërë. Një pabje e keqë këta dhe ne kanë dorë dhe tashë, këtë pojnë një kondër, me banë me gjërës me ardhën, këtë të efte oborri darin, darin me brinë. E, s'ka me ti, pasha zonë. Tash da ki ka përpara fjallë mëtë zimazi dhe mëtë këshia që ishin i folëshin. Ta lëthinje e këshin me përshësini dhe kush është ki? E thamë ki është Halebi, një hoqë prej o gjavarëve të mirë është. Në rezidencën e vetë kërë e kishtë në shanë atë i thirë i këshiltarë të vetë, tha hoqës do të mja bo shpinën më butë se barkin. Pse? Tha si si jatë marrë dhe i mi lidhë kam përëm, kretari po hi, në gjamija i mi lidhë kam që spegoj këta lidhëve dhe gajli nuk e kishte. Këtë e njëni prej këshiltarëve, tha o kretar, tha ti nuk e di shamin i Egjiptit. Tha me bo me mshelë atë këtë miljetë i potë në qonë në kamë, ti nuk e djate, se a një hoqë mira. Tha po shka qarë, në shka mi bo? Tha unë e tha njoni, tha qëtë i shqithar, tha unë ta japë tha unë e tha një proposim të mirë. Tha janë 100 lira me japësu ati hoqës të kalëcu des, edhe njoni për qëtëtorëve të me shku në gjami që shkën qërësi hoqë, edhe mi thonë që të e djetë i ka që kretarë, kretarë i parlamentë. Që a i zdi asë Allah, ata në shkelen të në anë, me ndimën e tiri e tonë të në shkelen të në anë, në në sakatu në skamër, skamër kur shkamë, kemi më rrinë, bandar kemi më rrinë, për murje rrinë, shtetë po. Tha po, ta që ashtë në mirë koka, tha më qkojtë në sitkejtëve ta prishtat, kur kjetë shumë gjëmat, e piti kur ka shumë gjëmat, tha ma hoxha i mirë, hoxha edhe lëvijabile, hini dha shumë gjëmat, edhe pejtëse njerëzit o kur afru të qësia. Tha krijetari ti ka qua, o, hoqë që ta në 100 lira, tha. Hoqë a një mërë ta në 100 lira të ndorë dhe pejtëse e kështo. Edhe tha meri, tha, qëja tha krijetari, tha dhe bënja me dije. Tha aj që e shtrinë, i shtrinë kam të kur nuk e shtrinë dorë. Kalëzoj krijetari, që, unë e kam prapi ma i shtrinë, par qatë nuk i dukë të, se unë e prapë kam i shtrinë kam. Si, asë ti mërë ta duhet mi mlirë kam të për të vjenja. Që i se lanë që që shtonë? Se dhe zoni zatë më pira koha është shia. A të fi? Inshallah sot i nasit vazhdojmë një avën qëtër, inshallah me drejtësim, mirë po të fillojmë të sahabët, disa që nga kanë gjenë drejtësia e sahabët dhe të atyre të burëve që kanë gjenë Rabë Muhammed Mustafa Alihi Sahat Osra. Zot inshallah tona i banë kapunë. Zot inshallah e vletë të tonë i rumë për i sëllumë, kjarë. I rumë për të këshia dhe Allah i manë. Allah inshallah neve dhe gjithë këtë ummet i rumë për i sëllumë dhe o sot i manë. Zot i rumë inshallah vajzët tona, gjimët tonë, nanët tona, gratë tona, motrat tona për i fundë dhe këshia, ja rëbër alimin. Nasim inshallah atyru edhe neve ja manë zoti që gjennet rëfirdosin me najbonë asip, ja rëbër alimin. Gjitha duat, inshallah, Zotin a i banë ka mund neve dhe gjithë ti umeti, o Allah i banë. Zotin, inshallah, këtë ditë gjumohen a i banë, no, o, Zotin ma. Edhe tash, para se ta kriju dhe të kriju të zoni, safët mundësisht të t'ingushtojnë ka partë. Mundësisht të t'ingushtojnë, se është gjëmi edhe e vogërë edhe ka kalët allët, jashtë nuk kanë mundësi me u falë, mundësisht tash
bile prase të lirë mi ti, rëkullojnë pak safa, sa të ka mundësi, qështë sa s'ka mundësi, sa s'ka mundësi, s'kemi dhe në shërbo, Zotin një shala pra, nësip në iban me jetun si musliman, dhe fundin një shala nësip në iban me vdekë si musliman, lilla e fatiha.